Menjëherë pas dikës së KZ-6 në pushat ka patur reagime të shumta. Kryeministri Edi Rama e quajti djegjen e KZ si një shfaqje turpi të Partisë Demokratike. Sulmi mbi KZ e Vaudejësit është shfaqja e egër e dëshpërimit të Lulzimbashës, Monika Kryemadhit, Ilir Metës dhe Sali Berishës, nga fundi i sigurt me turp ditën e dielli aventurës së tyre antikomtare për të marrë peng zgjedhjet që të marrin peng Shqipërinë. Dëshkimi do të jetë shëmbullor. As kjo shfaqje turpi dhe asnjë shfaqje tjetër këtij lloji nuk e ndal dot më gremisjen e të katër aventurierëve në gropën që hapen për këtë popull e për këtë vend, ku shpreh zgjedhjet për llogaritë e tyre do të përballet me gjithë forcën e ligjit dhe pasojat e paralajmëruara. Presidenti Ilir Meta nuk qëndroi në heshtje ndërsa përcolli një mesazh për opozitën pas një takimi në presidencë me Shpëtimi Drizin e PDU. E ftoi opozitën të jetë më e qetë dhe të mos provokohet nga askush që kërkon trazier në Shqipëri dhe në Ballkan. Si student të dhjetorit 90, së bashku me zotin Idrizi, shprehen besimin se kryeministri Rama do të reflektojë deri të shtunën. Një reagim të shpejtë bëri edhe Partia Demokratike, e cila tha përmes një deklarate se gjithçka që ndodhi tek KZ-6 në Bushat është skenari i Edi Ramës dhe se ata që i vendosin flakën s'kan lidhje me Partinë Demokratike. Partia Demokratike dënon skenarin kriminal të Edi Ramës për inkriminimin e opozitës dhe identifikimin e saj me dhunën që ka planifikuar vetë. Emërimi i Tom Doshit si shefi shtabit politik për Shkodrën nga Edi Rama është emblema e qeverisë për 30 qershorin. Partia Demokratike shpreh keqardhjen për policët e dëmtuar, si dhe i inkurajon ata të bëjnë publik çdo informacion që zbulon planin kriminal të Edi Ramës për përplasje civile. Asnjë militant i PD-s nuk ka djegur asnjë KZ-ze në Bushat. U bëjnë thirrje mbështetës vetan të mos bien prej këtij skenari dhune. Pas djegjes së KZ, policia e shtetit në njoftimin e parë përshtyp deklaroi se janë rreth 200 deri në 250 militantë të Partisë Demokratike që kanë djegur KZ-n. Janë grumbulluar rreth 200-250 simpatizantë të PD te KZ numër 6, e cila është ngritur pranë një shkolle në Bushat në vallin e Dejës. Gjatë protestës, ata kanë sulmuar KZ-n duke përdorur bomba Molotov dhe mjete të tjera të forta. Përpasoj, janë plagosur tre punonjës policie të komisariatit të Vaudejës që ishin në shërbim. Ata po marrin ndihmë mjekësore në spitalin rajonal të Shkodrës. Një deklaratë të shpejtë bëri edhe ministri Lejshaj. Përsëri sulmohet me Molotov një shkollë në Shkodër si shenjë skizofrenie politike e PD për të penguar zgjedhjet. Kryetarët pa mandat nuk mund të mbajnë peng bashkitë me Molotov. Ligji do të veprojë. Ish kryetari i gjykatës së kasacionit Zef Brozi e bëri një thirrje drejtësisë dhe ndërkombëtarëve. Sapo Mesova për sulmin me Molotov dhe djegjen e materialeve zgjedhore në një qendër votimi në Bushat. I bëj apel prokurorisë, gjyqësorit, policisë, të gjithë institucioneve shtetërore, ndërkombëtare dhe shqiptarëve kudo që janë, të ndalin hovin kriminal talibaneve të Shqipërisë. Forca e ligjit, shtetit dhe principeve të demokracisë duhet dhe do të fitojë mbi dhunën dhe aktet talibane. Pas djegjes së KZ-së në Bushat ka patur edhe shumë reagime të tjera.